Zyra e kryeministrit propozon shqyrtohet dhe miratohet plani për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin ekonomik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i cili përfshin obligimet të cilat për nga përgjegjësia institucionale përfshin disa institucione. Duke u bazuar në këto marrëveshje, zyra e kryeministrit në bashkëpunim me ministrinë e linjes ka identifikuar dhe listuar veprimet kryesore dhe institucionet përgjegjëse për zbatimin e pikave të marrëveshjes. Duke qenë se për shumicën e pikave ka pasur zhvillime të mëhershme qoftë në kuadër të dialogut lehtësuar nga Bashkimi Evropian, apo dhe disa projekte infrastrukturore kanë qenë pjesë e planeve të qeverisë Kosovës, për se cilën pikë është bërë një përshkrim i shkurtër të rigjendës aktuale. Kjo çasti do të shërbejë për të informuar partnerët për progresin e arritur dhe për të koordinuar përpjekjet e institucioneve për zbatimin e marrëveshjes. Pritet nga digasterët që janë nën përgjegjësinë tuaj të merren të gjitha masat e nevojshme për zbatimin e aktiviteteve të paraqitura në këtë plan. Janë disa aktivitete ku përgjegjësia bie në më shumë se një institucion, dhe për qëllimet lehtësimit, koordinimit dhe zbatimit të këtyre aktiviteteve, kërkohet përkushtim dhe vëmendje fokusuar edhe nga niveli politik. Nën kabineteve të ministrive përgjegjëse, ne kemi identifikuar dhe pika kontaktuese për secilin pikë të marrëveshjes që do të shërbejë për koordinuar përpjekjet me partnerët tonë gjatë zbatimit të këtij dokumenti. Dokumentin e keni para vetes.